Girl, believe me. E vërteta e fshehur e yjeve. Këtë javë protagoniste Tuna. Tuna është një control freak. Sa është kënaqësi të punosh, është edhe shumë vështirë. Imazhi skenik. Unë kom ardhë me fitu sonte, kështu që po dalë për i modestisë, faleminderit shumë. Lidhjet e famshme të dashurisë. Si mundet një ndarje Tunës ndaj me dashurin të bëje një bujë qaq të madhe? Nuk e di sinqerisht Soni ku i ku i sheti këto notat e larta në këtë interpretim. Megjithatë Prapaskenat e paraqitjeve që bën bujë. Tuna normalisht që e kish kriju skandalin e vet atje edhe normalisht që nuk dilke në skenë. Ba, ba, se pse blatë edhe ai vërtet çaj. Pagëzimi Zogu, senzacion në showbizin shqiptar. Up high, nothing can touch me. Fitoret në garat e mëdha, X Factor, Dancing with the Stars. I like it. Hold me tight, read my lips, don't need a word to say. Të premten në ora 21, e vërteta e fshehur e yjeve vetëm në Klan Kosova. Away.